Que é da 3 segunda com o Júlio. Respeito. Ti, não te tre. Tre. Emissão. Galar. Pá, piada. Tu tre. Eu, um prevede, eu. Pai, povero, albanese. Marfer. Não. Luli Votar. Luli. Albanese, povero. Të varfër. Po pse flet italisht më zotëri? Zë ta vash në imrapshtu. Edhe një. Povero. Po, po pse flet italisht më se më hongë? Të varfër. I varfër. Varfëri. Jo më... Po qërë thejë që parë, më qërë thejë që parë? Albanezi. Shqiptarë. Se më se më thua Albanezi 4 herë. Ujë në të ziu jetër. Ti shë me qenë peskara? Tani.